A lecture é para olha. Nëse 2 maj 2017 festa. Jo, jo. Po ta miro gitarës, pa kapë çish do të më kap gitarën. Çish do? Çish do të më kap? Poç familën, poç familën, poç zotën. Poç vetë mat. Feedback, ta kapëm, sa e mirë. Sa e mirë. Çish do? E mësove. Hajtë me ek jepi dorës, ek jepi dorës, ek jepi dorës. O pa jo, o pa shalojnë që. O fe. E gaj. O shpiti e po të vjerin. Qa? Oke, oke, e pjeve njerë. O po të vizoj njerë. Vizoj njerë në të ashe bota. Oh my god. Oh my god. Kapë mërë që shdojnë, kapë mërë. Qa? Hajde një kom për grupe qartë. Hajde një kom për grupe qartë. Jezus, fali. Cëllë kena më shumë? Hajde një kom për grupe qartë. Da po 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 po. O grupe qartë. O grupe qartë. Zemrën në i kemon. Zemrë të fola. Ta shperëm përveç gjala jote. Për ty s'u ndala. O ma e mirëra e kësaj vote. Mesajin të qova. Të në edhe në fund. Telefon. Ajte të dikë. Që unë ty të zgjolla. Më të mire ndër shoqet. Që ti ke pa. Ajte ke e njerë fidorës gitarë. Para tura. Shuj, shuj, shuj. Ju e me meri. Rume. E mundit ju bash. Vini e bazoni, hëtë ju mos përshoni për gjithmon, o maturan të festojnë. Shpejt këlluon, ditët. Nga e mire. Nga e mire. Nga e mire. Përcentojnë në zërë. Ej, gjdo muzikës, vish një dy fjallë dhe mi fa. E mos dhe ma shumë. A më nishme mësu komplet. Adi, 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 jo këna. Shumë, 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 Ich mag das mich schon dabei. Shpet kaluan ditët e shkollës, veç kujtime në halkën vetë. Shko meritëm. Vite shpet kaluan, si kur tishin katër net. Katër vite shpet kaluan, si kur tishin katër net. Oman, meritëm e shko. Meritëm, meritëm. Në tonë që shumë e deshë. Meritë e orën. Së në që e ka meritëm. Meritë e orën. Maturant më kurës për dhehen. Ta shfilon një jetë jetë tjetër. Katër vjetë u bënje natë. Edhe sot e maturant. Mos pushoni në këtë notë. Se kjo notë është e gjatë. Shpejt kalon. Katër vjetë u do luturin. Shkolle dashur falen ty. Mu më sole dashuri. O shok të mi. O shok të pepe. Ja, vishpa, ta ka dhe një matë mirë. Kje kom shko për maturantët. Për shëndetin kamirë, që shkull kamirë? Për shëndetin gjithë maturantët, juroj sukses dhe i shola. Që në kamirë, e? Në që të kamirë në knina? Knina s'ko kamirë në bërë. Ej, përshëndes gjithë shqiptarët ku do që janë, në Zvicër, në Gjermëni, në Itali, në Spanjë, plus në Amerikë, plus në Australinë e Largët. Do mi thonë që... Këtë qytetë dhe shumë. Këtë, Francë, Itali, Spanjë, Angli, Zvicër, Gjermëni, Kroaci. Suedi. Suedi, në Australi, në Amerikë, Shqipnin, Engatët, Macedoni. Përshëndet e dhe shqiptarë që janë në Zvicër. Edhe i përshëndes... Mësë arana e që në shtetë. I përshëndes një trisho që posë pja për meni. Ani, është fotja të tri janë. Fotja të tri janë. Da është mi përshëndes. Zamfinën, Adilinën, edhe mutë që me fidget spinner. Edhe motrën Adelina Sejmën.
Unë i përshëndes këjt pjesëtar të familjes BB, BB Family, jeni më të koptinar. Jo, njerëz, jeni më të koptinar. Edhe një përshëndetje lot fundit. I thëm gurbeqarëve që pa juve, më smukon jo, një vjetë më s'me ordë. Jo, ju i bini si bas do parashikime mbi 600 milion të ordëra. I përshëndes nga zemra Keve. Kalu përshimi. Edhe këfinin Turki e përshëndes. Po son Turki për momentin. Jo, po s'ka shkua. Turki këfinin e përshëndes nga zemra dhe gjithve. Edhe bëma follow. Pani kënot diçka. Freestyle, veç ajgare. Hajt freestyle. O gurbeqar, ju çdo vit që t'vini, mbi 600 milion, po na vini. Me bo me s'me ardh ju, neve as qenë s'na ardh. Okej, s'më lidhë të vartë, amë. As qenë s'na ardh. E këtu mua të zatë për mas në ngojnë. U, që, lidhë, lidhë. Edhe kush dënë kur beqarë? Benzini na paguni. Restoronë në ti mushin. Edhe njerëzve kafiqat e njerëzve bakshishilojnë. Okej. O, da, dhe se s'ka s'na. Ja, bla. Kjo qaj be? Not i tërnë. Tu. Jo njerëz, nuk po kam material për video këtu që du të me përzi sot diqka. Shaj kje të galdu? Festa është si CD-ja të grehta. Po kërë da shtisht CD-ja në grehtë kënën. Oj Luli, ja jon me limon. Se u grrit qatë ven, edhe të kërë e se s'kur t'i vjeni. Një tejmë krye. Se së du shuar që nge. Ti i full për mua, va kjo të kleta për të kjo fshinë. Na, do në fshinë. Na, një dërë ishë përmë. Na, do në ndryshimin, oma. A poni me festa, derën mshel. Ka kshirë me mshel. Derën mshel ka kshirë me mshel. Jo, derën qel ka kshirë me qel. Ose derën qelë ka këshyru me qelë, e njajtë... Ose... Bota lëtë të bëhë... Jo, na dona... Qeli lëtë të bëhë... Na dona... Na dojnë ndryshimi... A kom njëri të botë që mund derë në qelë me qelë, dhe që fest? O, be, që të në vlogë? Si për në njënë, të në personë shumë, o... Kosh? Si për në njënë... Ajde, veç shkuj me një shkuj. Ja, ja, veç me shkuj. Veç shkuj një një. Ajde të mesme. Ke që, dhe nëjë. Ajde të rejte. Një, një shkuj. Jo, veç. Veç një, veç me veç. Agjia. Por ashtu zdajnë një vlog, o ti. Agjia. Agjia ka nervozu agjia. Jo, një përcent. A ka nervozu agjia. Jo, shkru me një përcent qëtë. A ba ka nervozu agjia, se të talzana. Ha? Agjia, a ka nervozu se. Ha? Jo, pa agjia se nervozu. Një qaj përsunë, shumë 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 përsunë, A bo të vërken? Për që ata të se kam botë cënë senë që kjo senë është? E për maturant special me përshëndet. No, agji, agji. E për maturant special me përshëndet. No, agji, agji. E, a kone? A bo të për që senë, Fes? Beta, leta, përhesje. A mo për, që më puna, puna? Jo, njerës, ma i kuptinaj këto. Dira ko jetë gjatësi, jo po... Trup gjatësi, një e tëllë dhe një. Një e tëllë dhe një? Një qaj bubë! Ajt batë mua! Një dë lejtë, no? Dë një zërë. Dë një zërë. Ka të mërso janë? Vesh pak se huna, bubë. Vesh pak. Pupë i matë, bubë. Një në lejtë. Kje, cënë të një shohë? Një, po e se një ato të 9.5 ku me nuk qëja. Një në lejtë kësh në... A jo bese po... A jo me i kësë që, po. O manë, e do fëmije për mua. Ma i madhin vend, po një si gjithë pare.
Zene zvenin. O, ojlo, ojlo! Nishti me vogu i shkelje. Kroshet ishte me Bro, what the fuck, bro? Ej. Bro, what the fuck, bro? Bro, what the fuck, bro? Ej, vish pak, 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 vish pak. Apo kesh me mu? Apo kesh me mu? Vish pak, shfaj be ma. Bota lëtëve, qëllë lëtëve, qështë e kaj emrin ve? Borat. Jëjaj. Erdogan. Jëjaj. Qish kon qëllë? Ah, e Endre. Endre. Nora. Oh. Edhe ujde, në, në, dështë të shka. Tërë ure, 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 ure. Ra. Qërë, hajë të ashtë të bojna klipin e Norris. Klipin e Endre oficial. I am Endre. Ja, vish pak, vish pak. Vish pak, në të bja. Qësh që e këshur në njërët në bita, o? E dhe këshur e jetë reale. Për këtë qikat i bojnë apel. Mi shku... Every life! Qësh të shku në të pijat. Shëfi për që të lëme. 800 miliardo. Hajt për një një. Ndjegi lujen si për kon 800 miliardo. Are pes të më shramu dikon. Are, jam dizi. Po për gora, u për masë, ti për pora. Hajt që ato shramu. Kushe kënë që të kam? Po për gora. Kushe kënë? Vesh pak bako, sta zhvi. O të bëga bibi shka përbla. Ta është e kena njëzë muziki në kokës me ba. Me siguri në... Jëtësës me? Bebë, bebë, që të më qitë dalë? O bebë! Këshurë me shak e gjujtë! Sleqë aty ku kërë! Farë më gjupi! Më gjupi si mu... Më kështë përbëne i rarën jonë, këshurë kështë... Këshurë bla bla! Jo njerës dhe ja këtu Petla Ty pështramu Ajde bro Cëllën këngën e muzik në kokës a? Këjto në dëkorë të dike kopa Pa jo për apsirë për me gjimit për mirasit Jo për apsirë Për me lu qopa Ari kush më bëtë ari ju Si saj, në te, nuk da, nuk da, nuk da, nuk bëtë e ku bëtë që zdarë Qëfar se në zdaj? Ti pita është folin në blokë Qëfar se në e ku folin me? Shokimër, e Shokimër, e O, kasakato Le, të takë shimin, në Mosëm, kasakato Kasakato Mo, bej, dhe ma dhe energji ta vive Se nga shlu, me më mësoj. A je mirë, ba? Kërë njerë kështo fest. O, i këti. A je mirë, ba? Shkru ti ti kosh, beta. Tak shvi. O, ka shkru. Jo, njerës. E kom njetë me përfundu vlogin me një thirje në Snapchat. Tak shiru. Unë e foli. Kosh? Unë e foli. Ka dalë. Thirje në po... Jo, njerës, ta që kem njetë me thirë do njerës Snapchat si për shembl emengelinda.b që s'po fol Oj, emengelinda.b a po m'fol, a s'po m'fol se jam të prit, në m'fol Synin e mire paske se veç qika që të ma qiqe Veç qika që E ka i tje Klinës A me ta qitë synin pak në vlog Që me gjelin da vish një sy për nga qenë Qfar sy një të bukur Thanks Të përshëndes shumë Edhe përfundoje me një fjallë të bukur Jenë jo të
të duan shumë veç vashta. Yeah! Edhe më du shumë, ma shumë se vetëm ty edhe ke tjertë. Faleminderit për gjithçka. Veç një screen, aaa. Ta hape kamerën, ta veç një screenshot. Do t'mi kalzu vlogit se ta ne. Vlog anita, veç ta hape kamerën një screenshot. Kope! Qishto? Ja të dhe një. Hajde dhe një. A e mytë screenshot? A e kupe në ajer? Thanks. Faleminderit tyje. Natën e mirë, kalofsh mirë, të dua shumë. Jo, Elvis. Oh, bebe. Oh my god. A gëzojmë e qinë vlog? Po mëra. E ka i tje? E, ka da tjeve. Ka me lisë. Ko ke ngilan, ko ke? Po, që të nga tjo. A më ke po në air live? Jo, atë një arë. Kom shumë qatë me bo. Psa, mëre. Kësha kime po? Ljot kënë mas mirë. O, falim derit që. Atin që je fundi që kështu të thirë se ura një dhe dhe tre vetës me qelen, kështu që. A i të po kamerën? Se musi të më po, më kamerën. O, të të më të shtaj. Bër, a i kupe screenshot, vish pak. Bërri... Bërni të screenshota. A i bone? Po. Super. Fajnë dere tyje që ke gjithë ko njëtë natës më më shkru. A, më sketë me. A kina i se me thonë për fund? Inshallah, sa ma shpejt. Inshallah, shifëmi me tyje me keqat atjerë që dojmë më po. A, përfundojnë a video më bashkë. Ai ti thuj, jo njerët që kjo ke videoja, faleminderit ke që jeni këshyr, 3000 like aleni që atë, s'ke s'ke s'ka dhe ja bon, e bon dobin. Hajde. Jo njerët që ke, ke vlogi, e bonu e 3000 like, dhe s'ke s'ka. S'ke s'ka, 3000 like a kup një nërë, faleminderit ke që jeni këshyr, une, ju përshëndes shumë, bashkë me Elvisën, e kena kupë qilën, notën e mirë kejtë, bënë e dobin shpejt double double dhe u kry. Ani përshëndet një dhe jëtë. Ja, tash të dhe.